sens. Jemi dakord. Një nga njëra anë shoqëria shqiptare përballet me ato gruan. Grida, unë mendoj se është më thjesht se kaq. Katër burra të ulur në tavolinë që pin puro dhe pin konjak marrin vendim për gjithë tjerët. Një grua që mundohet të depërtoj në këtë ambient është automatikisht e pabarabartë. Një minutë. Është shtam, ta mbyll dhe këtë sepse qëndron dhe nëse politika i merr vendimet në tavolina të tilla informale, një grua është e përjashtuar automatikisht. Qëndron dhe ajo që tani Elisa që ajo grua ti pjesa e saj tavoline. Atëherë çfarë ka? Nëse politika, nëse politika është që vendimet merren me puro me konjak, atëherë hajde ikim të gjitha. Jo, një grua s'ka dhënë aty. Një grua të ndryshojmë rregullat e lojës, të ndryshojmë ajo është të ndryshojmë debatin e rëndësishme. Dhe vendimet merren nga fisha të tjera. Mos të caktoj lista kryetare, do të vendosë pas politikës. Tu këtu ka po ta mbyll këtë. Në shoqëri, gruaja shqiptare dhe në çdo familje, unë jam e bindur që ndron dhe kjo, që ne e dim shumë mirë që nëse ka një buxhet prej 100 lekësh, po e bëj rrumbullakosje pa sens ekonomik, ne e dim shumë mirë që nëna, gruaja, motra është gjithmonë në gjendje të thotë që dy do harxhej për vete, 98 për burrin, fëmijën e tjerë e tjerë. Ne ja dim këtë rol pozitiv në shoqëri, kur vjen puna që kjo grua ngrihet nivele vendimarrëse, aty krejt papritur ne e konceptojmë si një njeri i cili në fakt po bën keq. Në shumicën e rasteve është ajo pas vendimit keq, është ajo pas pra. Mentaliteti patriarkal që kur e shikon grua në poste vendimarrëse e paragjykon a priori si kur është përgjegjëse e negativitetit, ndërkohë që e di shumë mirë që në shoqërinë e vet ajo është përgjegjëse e altruizmit, ajo jep. Këtë gjë ne kemi detyrë që ta edukojmë, që ta shikojmë me të njëjtin sy. Nuk mendoj që shoqëria shqiptare është kaq bigote, kaq e mbyllur. Mendoj që shqiptarët në tërsinë e tyre, ndoshta si individ, po si turm, si bashkësi, si grup, mendoj që janë shumë intuitiv për të parë njerëzit që janë produktiv dhe njerëzit që nuk janë produktiv. Qofshin këta burra, qofshin këta burra apo qofshin këta gra. Pra, dëshmojnë. Edhe gratë, edhe burrat në politikë nuk janë aty për numra. Janë aty që të përfaqësojnë njerëz tjerë. Tani, me gjithë respektin, me gjithë respektin për stilin. Nëse shohin të njëjtën grua që vetëm, më fal, kre flokët, edhe vetëm vishet, dhe vetëm shkon aty për të ndënjur, sigurisht njerëzit që krijojnë një opinion negativ për përfaqësimin e gruas politik, sepse ajo nuk është aty për të përfaqësuar veten edhe estetikën. Ajo është aty për të përfaqësuar gjithë tjerët, ashtu si dhe një burr i cili po të shkojë në parlament dhe trikot dhe mos përfaqësoj askënd, po të duket kështu si kallup që rri aty, sigurisht dhe kjo do marrë review negative nga njerëzit. Njerëzit kanë nevojë të shohin produkt, përfaqësim, njerëz energjik, njerëz talentuar. Politika nuk është as e grave as e burrave. Është e njerëzve të talentuar. Është e njerëzve kudo. Sado kot të jetë, jo më fal, sado kot të jetë politika shqiptare dhe sado e keq përfaqësuar në të gjitha nivelet. Mendoj që Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, qofte dhe Lulzim Basha janë përfaqësimi më i mirë që mund të nxirin ato parti politike. Lutem tani nuk është çështja vetëm te liderët, jo. Të jemi konkret. Jo, po flasim për strukturën, po flasim për liderat. Kështu është edhe nivele tjera. Sado e padrejtë të jetë, qoftë politika, qoftë shoqëria, disa njerëz energjik, qofshin burra, qofshin gra, i nxjerr lart.